Kandidati i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri ka zhvilluar një takim me organizatat socialiste të rajonit 2, ku ai ishte caktuar si përgjegjës për administrimin e fushatës elektorale, së bashku me kandidaten tjetër të Partisë Socialiste Mjaftesa Sulaj. Në fokus të takimit ishte procesi i organizimit të strukturave të Partisë Socialiste me qëllim maksimalizimin e votës. Tashmë jemi në fushatë elektorale. Unë si kandidat bashkë me Mjaftesën që është kandidatë tjetër, jemi caktuar për administrimin e rajonit nr. 2 nga pikpamja elektorale. Pra jemi dhe kandidatët tuaj për t'ju përfaqësuar nesër, nëse në një nga ne do të zgjidhet deputet për interesat tuaja, po nga ana tjetër, mbi të gjitha kemi detyrën të administrojmë procesin zgjedhor për të marrë rezultate maksimale. Ne eksperiencë kemi arritur rezultate elektorale shumë të mira në Vlorë dhe këto nuk kanë ardhur rastësisht, kanë ardhur fal punës tuaj. Të gjithë jeni ndjerë përfshirë, mundësit janë të mira. Se dua këtë parti, dua të punoj me ju dhe dua të arrijë rezultate maksimale. Për mua është kënaqësi që u riktheva prapë në Vlorë mbas 4 vitesh dhe dua që dalim me rezultate shumë mirë. Unë jam i bindje te rajoni juaj, me gjithë ato investime që janë bërë. Ne kapim maksimumin tonë. E rëndësishme është që ne në fund të nxjerrim përfaqësuesit më të votuar dhe pastaj çdo garë krijon mundësi të reja. Dalim pa njerëz trik, meritokraci për shkak kontributit. Të gjithë jemi aksioner të fitores. Ai që ta ndjej veten të uritur duhet të veprojë më shpejt për të kapur objektimin që ne kemi, duhet të jetë fitoria e Partisë Socialiste. Gjiknuri pohoi, ndërsa për kandidaten Mjaftesa Sulaj, rajoni 2 është rajoni me numrin më të lartë të votave socialiste në qarkun e Vlorës si rezultati punës cilësore të çdo antarit të Partisë Socialiste, punë që do të vijojë dhe në këtë fushatë elektorale. Misioni ynë është të kërkojmë votën për Partinë Socialiste, u shpreh Mjaftesa Sulaj. Nga rajonet me vota socialiste më të larta në qarkun e Vlorës, dhe keni treguar se puna juaj është e shkëlqyer dhe keni bërë një punë cilësore. Besoj se nëse japim përsëri të njëjtën punë dhe të njëjtat rezultate dhe energjinë e duhur, besoj se do ta dalim përsëri. Misioni jon është të kërkojmë votën për Partinë Socialiste. Sipas Damian Gjiknuri do të ketë meritokraci për shkak të kontributit, pasi të gjithë socialistët janë aksionerë të fitores. Në këtë fushatë Gjiknuri duhet të vrapojnë për të arritur objektivin, fitoren e Partisë Socialiste.